Shikues nderuar, mirëmbrëma, do të jemi bashkë për këtë edicion qendror të lajmeve. Do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Kryeministri Edi Rama deklaroi se vendimi i presidentit për zhdekretimin e zgjedhjeve i heq këtij të fundit të drejtën për të qëndruar në zyrën e kreut të shtetit. Nga Borrelli, Rama theksoi edhe një herë se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, duke shtuar se ky vendim është marrë për të varrosur reformën në drejtësi. Pas vendimit të presidentit Ilir Meta për zhdekretimin e datës së zgjedhjeve, kryeministri Edi Rama ka lajmëruar dhe shkarkimin e tij si president. Nga Dibra dhe Borrelli ku vijoi fushatën pavarësisht vendimit të kreut të shtetit, Rama ishte mjaft i ashpër me Metën. Ajo që tha presidenti vlen po aq sa sikur të kishte dalë dje dhe të thoshte anulloj ndeshjen Island-Shqipëri, do ju jap të hënën arsyet pse. Ka bërë një akt politik duke u shfaqur jo akoma tërësisht, se ka akoma, do a shikoni, po duke u shfaqur si një përfaqësues i lartë, madje si lider i opozitës, dhe ka vendosur të na vërë të gjithëve në pozitën jashtëzakonisht së këllëditshme, sepse unë mendoj që nga dje Ilir Meta nuk e meriton më zyrën kurrë. Rama e cilësoi përçarës dhe konflikt nxitës këtë vendim, ndërsa shtoi se kjo u bë për të shmangur zbatimin e reformës në drejtësi. Gjithë kjo orvatje dëshpëruar për ta çuar Shqipërinë mbrapa në sherr, në konflikt, në rrëmuj, në shkatrime, nuk bëhet për disa bashki. Kjo bëhet sepse kërkohet një pazar i madh për të varrosur reformën drejtësi. Por gjatë fjalës së Ramës në Dibër u dëgjuan edhe thirrjet Rama ik. Më lejoni që po këtu dhe tani duke Gjatë takimit me qytetarët e Borrelit, Rama foli dhe për kandidatin e vetëm për kryetar bashkie në Mat, Agron Malajn. Rama tha se ekspertiza ka treguar mos përfshirjen e tij në ngjarjen e 21 janarit, teksa Malaj punonte si gardist. Kreu i Partisë Demokratike Basha në një postim në rrjetin social Facebook ripërsëriti faktin se largimi i kryeministrit Edi Rama është i panegociueshëm për opozitën. Basha shkroi se tashmë duhet luftojmë për Shqipërinë si e gjithë Europa. Një ditë pasi presidenti anulloi zgjedhjet e 30 qershorit, Lulzim Basha publikoi një album me fotografi të protestës opozitare, ndërsa e shoqëroi me mesazhin se largimi i Ramës është kusht i panegociueshëm. Kryetari i opozitës thotë se tani është koha për Shqipërinë e të gjithë shqiptarëve. Betejë jon do të vazhdojë deri në triumfin e standardeve dhe vlerave europiane. Pengesa e vetme për në Europë është sundimi i shtetit të bërnjësh me krimin. Është qeveria e ardhur me votën e krimit. Është kryeministri i Avdylajve. Largimi i Ramës është i panegociueshëm. Ndërsa aleati i demokratëve, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, tha se akti i presidentit është një mundësi e mirë për dialog mes forcave politike. Sot Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet i bën thirrje të gjitha forcave politike që t'u udhëheq arsyeja dhe paqja sociale, dialogu dhe kompromisi si interes primar kombëtar. Çdo rrugë tjetër do na çojë në një situatë të rrezikshme për demokracinë, pluralizmin dhe interesin kombëtar që shqiptarët nuk na e kanë as pak për borxh. Doda tha se vetëm një qeveri tranzitore do të mund të garantojë pas 30 vitesh zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkaq ka ardhur edhe reagimi i parë ndërkombëtar pas vendimit të presidentit Meta për anullimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Nënkryetari i grupit parlamentar të Unionit CDU-CSU në Bundestagun gjerman, Johan van der Poel, u bëri thirrje palëve ta pranojnë vendimin e presidentit dhe të kërkojnë rrugën e pajtimit. Nënkryetari i grupit parlamentar të Unionit të CDU-CSU-s në Bundestag, Johan van der Poel, u bëri thirrje palëve politike në Shqipëri të gjejnë rrugën e pajtimit. Reagimi i tij vjen pas vendimit të presidentit Ilir Meta për anullimin e zgjedhjeve vendore më 30 qershor. Të gjithë ta pranojnë vendimin e presidentit dhe pastaj të marrin pjesë në garën politike. Çdo gjë tjetër do të ishte jo europiane dhe do t'i forconte në mënyrë të panevojshme dyshimet mbi dobinë e procesit të aderimit. Kështu do të krijohej një bazë re për një bashkëjetesë paqësore mes konkurrentëve politik. Van der Poel siguron se nëse Shqipëria dëshiron të shkojë drejt Europës, Gjermania është gati ta ndihmojë.
Pak para marrjes së vendimit për shtyrjen e zgjedhjeve, presidenti Meta ndodhej për një vizitë në Berlin, ku zhvilloi takime me shumë deputet gjerman, ndërta edhe me nënkryetarin e partisë qeverisëse, Johan Vadepul. Në fakt, vëmendje të gjerë gjetin mediat ndërkombëtare vendimi presidentit Meta për të anulluar zgjedhjet e 30 qershorit. BBC citon presidentin teksa thotë se gjendja aktuale e krijuar në vend nuk lejon zhvillimin e zgjedhjeve të drejta, ndërsa gazeta New York Times thekson se Meta e mori këtë vendim për të ulur tensionet politike në vend. Vendimi i presidentit Ilir Meta për të anulluar zgjedhjet vendore gjeti me njëherë vend në mediat ndërkombëtare. BBC-a citon presidentin Meta teksa thotë se gjendja politike e krijuar në vend nuk lejon zhvillimin e zgjedhjeve të drejta më 30 qershor dhe gjithashtu nënvizon se vendimi i presidentit erdhi pas muaj protestash kundër kryeministrit Edi Rama. BBC-a thekson gjithashtu këmbguljen e kryeministrit Rama për t'i mbajtur zgjedhjet sipas planifikimit. Agjencia amerikane Associated Press shkruan se vendimin presidenti e motivon me nevojën për të ulur tensionet politike në vend. Presidenti Ilir Meta veproi sepse rrethanat e tanishme nuk sigurojnë kushtet e nevojshme për zgjedhje të vërteta, demokratike, përfaqësuese dhe gjithëpërfshirëse më 30 qershor. Vendimi i presidentit Meta ka pasur jehon edhe në media të tjera të mëdha si Washington Post, New York Post, France 24 apo dhe ABC News. Deklaratat e majorancës për zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor i shkreu i KQZ-s Kristaq Kume i shesi politike dhe pa baza ligjore. Në një intervistë për The War, Kume argumenton se në mungesë të gjykatës kushtetuese vendimi i presidentit nuk mund të ankimohet. Presidenti i Republikës Ilir Meta do të flasë të hënën për anullimin e dekretit për zgjedhjet e 30 qershorit. Burime nga presidenca thanë se kreu i shtetit do të mbajë një konferencë të jashtëzakonshme për të shpjeguar arsyet e vendimit. Por ndërkaq ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kristaq Kume e ka parë si politik qëndrimin që kryeministri dhe mazhoranca po mbajnë ndaj këtij vendimi. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, Kume argumenton se në mungesë të gjykatës kushtetuese, mazhoranca nuk ka hapësira ligjore, as për zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, por as për shkarkimin e kreut të shtetit. Fakti që konsiderohet se një vendimarrje e tillë e presidentit është ekuivalente me largimin e tij nga zyra e presidentit, para largimi i Ilir Metës nga zyra e presidentit, edhe kjo është një deklaratë politike. Për sa i përket mundësisë që socialistët të ankimojnë aktin e presidentit në gjykatën e apelit, Kume kujton vendimin e vitit 2003. Sipas vendimit dhe arsyetimit të gjykatës kushtetuese, janë vetëm aktet individuale me karakter administrativ që mund të ankimohen si të tilla në gjykatën administrative të apelit. Ky nuk është akt individual. Sipas Kumes, menjëherë pasi deklarata e presidentit të marrë formën e dekretit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të ndërpres punimet. Në fakt, dekreti i presidentit sjell pasoja direkte për veprim vetëm te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ish kreu i KQZ-s e konsideron të guximshëm vendimin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve, ndërsa thekson se ky ishte hapi i duhur për shmangjen e një konflikti të mundshëm. Edhe pas protestës të shtunës, policia ka bërë shoqërimin e disa protestuesve, 15 prej të cilëve ju është komunikuar masa e procedimit në gjendje të lirë. Ndonë se kaloi pa incidente të mëdha pas protestës së opozitës më 8 qershor, policia bëri dhe shoqërimin e disa qytetarëve pjesëmarrës në tubimin e opozitës. Burimet nga Drejtoria e Policisë së Tiranës thanë se pas mbylljes së protestës gjatë orëve të natës është bërë shoqërimi i disa protestuesve, të cilët më pas janë lënë të lirë. Sipas burimeve mësohet se 15 nga protestuesit janë proceduar në gjendje të lirë, pasi dyshohet se kanë ushtruar akte dhune ndaj punojësve të policisë, kryesisht në zonën para parlamentit. Lidhur me shoqërimin e protestuesve, nga policia e Tiranës ende nuk ka një version zyrtar, por nga burimet bëhet e ditur se po kryen hetime dhe verifikime. Tubimi i 8 qershorit është ndër të paktat protesta ku nuk janë kryer arrestime masive, që prej fillimit të aksionit opozitar më 16 shkurt. Pas manifestimit të fundit të opozitës më 2 qershor, policia arrestoi 42 protestues, ndërsa procedoi 18 të tjerë mes tyre dhe gazmend bardhin. Lidhur me këtë rast, gjykata la në burg 2 prej protestuesve dhe 3 në arrest shtëpie, ndërsa 37 të tjerët ju caktua masa detyrim paraqitje. Ndërkohë, një ditë pas protestës së të shtunës, masat e sigurisë tek kryeministria janë rikthyer normalitetit, ku dhe rrethimet e kufizimet e vendosura nga policia dhe garda janë hequr,
përveç derës kryesore me fletë metalike, e cila u vendos disa orë para tubimit të opozitës. Zhvillimet e fundit politike dhe protestat e opozitës kanë bërë kurreshtar edhe turistët e huaj që kanë ardhur në Tiranë. Dy të rinj koreano-jugor kanë qëndruar gjatë gjithë kohës së protestës së opozitës edhe qëllimi sipas tyre është njëhen me zhvillimet e vendit, por edhe të mbështesin njerëzit që kërkojnë të bëjnë ndryshime. Protestave të fundit të opozitës, përveç numrit të madh të qytetarëve nga gjithë Shqipëria, janë bashkuar dhe turistë. Nisur nga aktualiteti politik, dy të rinj koreano-jugor janë bashkuar protestës së opozitës. Gjatë kohës që mbaj protesta në një prononcim për radio televizionin Ora, njëri prej tyre shprehet se mbështet njerëzit që provojnë të ndryshojnë diçka. Unë jam udhëtar dhe pyes veten se pse njerëzit janë në rrugë në fundjavë. Dua të di cilat janë problemet e tyre me shtetin. Kjo është arsyeja pse ndodhem këtu. Javën e shkuar dëgjova që njerëzit kërkonin zgjedhje të lira. Problemet që kam dëgjuar lidhen me drogën, marijuanën, tregun e zi apo korrupsionin, dhe unë i mbështes njerëzit sepse po provojnë të ndryshojnë diçka. Të rinjt korean shprehen gjithashtu se qëllimi i tyre në Shqipëri është që të njohin Shqipërinë dhe të vizitojnë shumë vende të reja. Njerëzit këtu janë shumë miqësor dhe mikpritës. Aktualisht, Shqipëria nuk njihet mirë në Korenë e Jugut, ndodhet në mes të Europës, por nuk njihet sa Greqia apo shtetet tjera, është një turp. Turistët janë bërë pjesë e protestës së fundit të opozitës që prej fillimit me tubimin pranë kryeministrisë, ndërsa kanë vijuar duke marshuar drejt parlamentit ku kanë qëndruar deri në largimin e të gjithë protestuesve. Kandidati i PS-s për Bashkinë e Tiranës, Erion Veliaj, tha se shqiptarët do të votojnë në 30 qershor. Veliaj bëri me dije se vendimi i presidentit është nul sipas tij, ndërsa shtoi se mandati i krerëve aktual të bashkive përfundon në 30 qershor. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, kërkoi votën e qytetarëve të Baldushkut për një mandat të dytë, ndërsa shprehu dhe vendosmërim për mbajtjen e zgjedhjeve më 30 qershor. Gjatë takimit me banorët e zonës, Veliaj cilësoi si nul vendimin e presidentit, pasi tha se mandati i krerëve aktual të bashkive përfundon më 30 qershor. Nëse ndat 30 qershor, mendon presidenti që s'do ketë zgjedhje. Datë një korrik do dali ai të pastroj plerat. Nëse në datën 30 qershor, sipas tij s'do ketë zgjedhje. Në datë 1 do i jepi presidenti shofer autobusi. Do japi ai autobusëve në Tiranë. Se mandati i mbaron. Sipas Veliajt, opozita ka frikë të përballet në zgjedhje, ndërsa Partia Demokratike ka probleme me drejtimin. Nëse Partia Demokratike nuk gjendot një shofer, atëherë nuk do ndrojmë dot popullin për ta. Ndroj shoferi i tyre dhe të shkojnë në shtëpi. Se ka 4 herë që nuk fiton dot. Veliaj akuzoi Partinë Demokratike se po përdoret nga financimet ruse. Meri lekët e rusit. Po ik bëje buk për fëmijë, jo zjarr për sali. Ik meri lekët e rusit. Po ik bli libra për fëmijët e tu o mavri. Gjatë fjalës së tij, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës evidentoi projektet e tij për ndërtimin e rrugëve, shkollave, si dhe përmirësimin e shërbimeve, ku evidentoi ndërtimin e tregut agro-ushqimor. Prokuror dhe oficer pa certifikat sigurie kanë patur akses në të dhëna sekrete dhe në përgjimet e realizuara nga Prokuroria e Krimeve të Rënda gjatë hetimit të çështjeve penale. Ky fakt është evidentuar në një raport që drejtuesja e Prokurorisë së Krimeve të Rënda, Donika Prela, i ka përcjell kryeprokurores Arta Marku. Publikimi i përgjimeve nga dosjet e bujshme përfshir edhe procedimin penal 339 duket se ka qenë një shqetësim i vazhdueshëm brenda Prokurorisë së Krimeve të Rënda gjatë 2 viteve të fundit. Një raport vjetor që drejtuesja aktuale e Prokurorisë Donika Prela i ka paraqitur kryeprokurores Arta Marku evidenton udhëzimet e shumta të nxjerra dhe kontrollet e verifikimet e kryera brenda institucionit me qëllim mbajtjen sekret të përgjimeve të realizuara gjatë hetimit të çështjeve penale. Titullarja e Krimeve të Rënda thekson në raport se gjatë këtyre kontrolleve ka konstatuar mangësi në mbajtjen e dokumentacionit nga prokurorët e çështjeve. Në një udhëzim me numër 4 të datës 26 tetor 2018 për përgjimet, është kërkuar nga prokurorët ruajtja sekrete të dhënave nga përgjimet, si edhe pasqyrimi i të dhënave në regjistrin e përgjimeve. Sipas Donika Prelës, janë gjetur mangësi nga prokurorët në lidhje me pasqyrimin e të dhënave në regjistrimin e përgjimeve,
Punojësi ngarkuar me ruajtjen e të dhënave ka raportuar se prokurorët nuk pasqyrojnë në regjistër shënimet përkatëse për rastet e përgjimeve. Sipas raportit, gjatë viteve 2018-2019 është bërë verifikimi i kushteve të ruajtjes së informacionit, ku rezulton se në prokurorinë e krimeve të rënda mbahet një regjistër për hyrjen dhe daljen e materialeve sekrete. Këto materiale ruhen dhe administrohen në një kasafort konform rregullave, por drejtuesja e krimeve të rënda ka ngritur shqetësimin se të dhënat sekrete janë mbajtur nga oficerë e prokuror që nuk kanë pasur certifikat sigurie. Kryeprokurori e krimeve të rënda bën me dije në raport se nga kontrollet ka rezultuar se disa nga prokurorët e oficerët e këtyre çështjeve kishin certifikat sigurie, ndërsa një pjesë e tyre u kishte mbaruar afati i certifikatës. Sipas raportit, gjatë vitit 2018 janë përgjuar gjithsej 2146 numra telefonik nga 2415 numra të përgjuar në vitin paraardhës 2017. Një bankomat është vjedhur mëngjesin e së dielës në Durrës, ndërsa në Sarandë dhe Elbasan policia ka arrestuar në flagrancë dy adoleshent për vjedhje të një dyqani në tregun industrial dhe të motocikletave. Persona ende të pa identifikuar kanë thyer bankomatin e një banke të nivelit të dytë në Durrës, ku kanë marrë një sasi parash. Ngjarja është regjistruar gjatë orëve të para të mëngjesit të së dielës në zonën e Shkozetit. Persona të pa identifikuar kanë thyer vetratën e xhamit dhe kanë mundur të hyjnë në ambientet e brendshme të bankës. Autorët kanë bastisur gjithçka, por nuk kanë arritur të gjejnë para pasi punonësit e bankës në fund të ditës i fusin në kasafortat e blinduara vlerat monetare. Në këto kushte autorët kanë thyer bankomatin duke marrë të gjitha paratë që ndodheshin në të. Mbas janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes në drejtim të Shijakut. Policia shkoi në vendin e ngjarjes ku hetuesit nisën nga puna për dokumentimin e vjedhjes. Sipas hetuesve, autorët mendohen se kanë qenë dy persona që kanë hyrë në ambientet e bankës, ndërsa të tjerë po i prisnin në... Mirë, shikues nderuar, do të zhvendosemi me pamje direkte në sheshin Skënderbej, ku zhvillohet edhe Art Fest, finalja e këtij evenimenti me praninë edhe të kryebashkiakut Terion Veliaj. Kemi zbuluar talentet jashtëzakonshme në Tiranë. Unë e di që sot thjesht një gjimnazist ka shumë ngarkesë. Ka shumë detyra që duhen bërë, ka shumë kurse që duhen ndjekur, por si të themi ne ke bashkia, ai ose ajo që është e mirë i bën të gjitha. Del mirë dhe me mësime, edhe në sport, edhe në shoqëri, dhe si do shohim sot edhe në spektakël. Dua t'ju uroj shumë sukses për provimet, për ata që kanë provimet e maturës. Jam shumë krenar për ju, mezi pres që të shkëlqeni akoma më lart kur të shkoni student, edhe të kemi mundësi të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Ndërkohë, për të gjithë ata që do garojnë, ka vetëm 3 çmime të para. Por të gjithë janë fitues, vetëm fakti që ja kanë mbrit ditës, që të korrin duar trokitje në sheshin Skënderbej, duhet na bëj të gjithëve shpresë plot, shumë krenar për çunat dhe gocat që ka Tirana. Dhe si sot shpreha tironce, kush na ka i not, kshu na paft për not. Zoti kryetar, ju lutem, a mund të shndroni edhe pak me ne në skenë? Neve kemi parë se ju për një kohë të gjatë keni marrë pjesë në një sër evenimentesh shumë në Tiranë, përveç se i keni mbështetur ato. Keni marrë pjesë në maratonën e vrapit, keni luajtur një sër sportesh, si dhe keni lëvizur me biçikletë. Ju madje dhe keni kërcyer në publik, por ja kërcim do si do, po në një ballo vjeneze. Ndaj ne të tre sot do t'ju sfidojmë edhe në fushën e moderimit. E pranoni sfidën? Robi gjithmonë duhet ta mendoj një plan B për një punë të dytë që mund të bëj pas punës parë, kështu që e pranoj sfidën. Atëherë, zonja dhe zotrinj, jam shumë i lumtur sot që e hapim këtë spektakël me shkollat e finales madhe në Tirana Art Fest 4, që bëhet më e mirë çdo vit. Por si fillim, për t'ju hequr emocionet atyre që janë të parët në skenë, një duar trokitje për Besnik Sykja, protagonistët Partizani dhe Hari Fulc. Le të filloj shfaqja dhe të argëtohemi të gjithë. Faleminderit. Ishte okay? Po, e kaluat sfidën. Le të filloj shfaqja. Bravo i shoh, i lumë, forca. Do të vi nga gjimnazi Besnik Sykja, Laura Bardhaj, e shoqëruar nga Sindi, Klajdi, Ledjo dhe David.
Mirë shikues, të nderuar, ishim me Tirana Art Fest, një aktivitet artistik ku ishte i pranishëm edhe kryebashkiaku Velia, i cili është gjithashtu në kërkim të një mandati të dytë në krye të Tiranës. Do të ecim më tej me edicionin informativ. Një aksident i rëndë është regjistruar mesditën e së dielës në autostradën rrugore dytësore të Vorrës në drejtim të Doganës. 3 makina janë përfshirë në aksident dhe përrjedhoi drejtuesi i një prej automjeteve ka ndruar jetë. Viktima me inicialet DK mësohet se udhëtonte me një automjet me targa italiane, ndërsa një prej makinave të tjera drejtohej nga një grua. Si pasojë aksidentit kanë marrë plagë edhe 2 drejtuesit e tjerë të mjeteve, të cilët janë dërguar për ndihmë të specializuar mjekësore në spitalin e traumës. Shkak për aksidentin e rëndë, sipas policisë, dyshohet ketë qenë arresti kardiak i viktimës. Në vendngjarje mbritën forcat policisë rrugore, të cilat po kryen veprimet hetimore për të përcaktuar shkaqet dhe për të lehtësuar qarkullimin e makinave të tjera në autostradë. Situata në aksin Tiranë-Durrës gjatë ditës sot më është paraqitur mjaft problematike për shkak të fluksit të pushuesve që shkojnë drejt Bregdetit, çka ka shkaktuar trafik tepër të rënduar. Emërimet e mësuesve përmes portalit Mësues për Shqipërinë ka hasur kundërshtinë e sindikatës së pavarur të arsimit. Sipas këtij institucioni, mësuesit me përvojë nuk janë vlerësuar për kualifikimin dhe eksperiencën. Sindikata e pavarur e arsimit shprehet kundër mënyrës se si do të emërohen mësuesit përmes portalit Mësues për Shqipërinë. Sipas saj, Ministria e Arsimit nuk vlerëson eksperiencën dhe kualifikimin e arsimtarëve me përvojë, duke i bërë ata thuajse të barabartë në garë me mësuesit e rinj. Jam dakord, ai që ka mesatare më të lartë le të pikëzohet më lart, por po formimi pas universitari këtij mësuesi. Përse nuk është shprehur, ka një diferencë të ngushtë pikësh midis mësuesit, i cili është mjeshtër dhe mësuesit që sapo ka marrë licencën. Unë jam 18 vite në arsim. Unë marr 3 pikë dhe një mësues që sapo ka marrë licencën merr 1 pikë. Diferenca është me 2 pikë. Alma Lama, kryetare e Sindikatës së Pavarur të Arsimit Tiranë, shpreh edhe një shqetësim lidhur me lëvizjet e mësuesve kur një klasë mbyllet. Unë mendoj që grupi punës në ministri duhet konsultojë më shumë me sindikatat. Ne kemi propozuar se si të evidentohen mësuesit që janë në prag pensioni në 5 vitet e fundit, t'u jepet mundësi të ulet norma e tyre me 5 orë mësimore. Kjo i shërben dhe cilësisë, ndërkohë mbajmë dhe mësuesit që janë pjesë e arsimit pra që janë pjesë e sistemit të rinë në mësimdhënie. Kandidatët për mësues apo ata që duan të ndryshojnë vendin e punës kanë përfunduar fazën e parë, atë të dorëzimit të dosjeve. Në vijim do t'i nështrohen provimit të informatizuar dhe në bazë të pikëve do të bëhet renditja e tyre në portalin Mësues për Shqipërinë. Familja Laçi e përbërë nga 5 antarë në Borizan të Krujës jeton në kushtet mjerueshme me një banesë që mbahet në këmbë nga 2 ekura, sikur të mos mjaftonte. Më i vogli i familjes, Olsi, 10 vjeçar, është diagnostikuar me disa sëmundje të rënda për të cilat familja i bën apel të gjithëve për dhënien e ndihmës për kuri. Djalin e kena smur prej 6 vitesh. Që kena diktu që djali na ka ujë në trumë edhe të morën sot. Të 2 prindrit nga Kruja bëjnë apel për ndihmë ndaj djalit të tyre. Olsi, vetëm 10 vjeç, është diagnostikuar me disa sëmundje të rënda, por mundësia e prindërve për të siguruar ndihmën e duhur mjekësore për të birin është thuajse e pamundur. Atje në Gjermani na thanë 50.000 euro. Ne jetojmë vetëm me ndihmë ekonomike e të na dhanë njerëzit sa me jetu. Familja me 5 antarë jeton në një banesë gati të rënuar. Këto hekura janë shpresa e vetme për ta mbajtur shtëpinë në këmbë. Fle me turne, njoni fle 2-3 orë se mos na shojnë vetë shtëpia me na ra. E gjithë familja Laçi të ardhurën e vetme ekonomike e kanë nga ndihma sociale prej 3.500 lekësh. Nuk na del si thënë fjalës as për thesin e millit. Prindrit kërkojnë së pari shërimin e djalit të tyre, kurimi i të cilit është një sfidë e përditshme për ta.
Plazhet e Bregdetit shqiptar janë mbushur tashmë me pushues të shumt. Pas përmirësimit të kushteve atmosferike, turistët vendas, por dhe të huaj janë drejtuar Bregdetit për të kaluar fundjavën. Pas përmirësimit të kushteve të motit, kjo është e para fundjavë e cila ka bërë që të ndihet fluksi real i frekuentuesve të plazheve. Në Bregdetin e Durrësit, por edhe të Vlorës, ka pasur mjaft pushues vendase të huaj, të cilët kanë zgjedhur që këtë fundjavë të pushojnë në Bregdetin shqiptar. Vlora është një qeka një perl. Vlora më tepër se qytetet e tjera, është e pastër, është e bukur, ka detin me gjitha. Tia, mrekullia, bukuria gjitha. Dita e parë e plazhit, unë jetoj në Selanik, ka këtu e 15 vite, ka marrë përpushimën këtu në... Jem nga Kosova, kemi marrë sot 2 ditë. Mirë. Plazhi banesat afër Kosovës. Mikpritja. Pushuesit nga Durrësi ngren shqetësimin për taksën e rrugës së Kombit, e cila sipas tyre do të ulë numrin e atyre që vinë nga Kosova. Vallai sa të kamon ata rruga Kuksit, ama në menes zvjesni, ka shumë taksë më. Thjesht taksën rrugën e Kombit, vinë kënë sa dush. Turistët nga Polonia, Rusia e largët, si dhe kryesisht vendet e Europës lindore, duket se do të jenë vizitorët më të shumë për këtë verë në Bregdetin shqiptar. Në Hong Kong, mira vetë dolën në rrugë kundër projekt ligjit ekstra